Për shëndetë të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Benalda për ty që jeri. Nëza për ty që i vjetër, unë jam për sëri Benalda, por këtëherë të falenderoj që klikova sërish në videon time. Atëherë, kjo është Arisi, është mundrajime për ty gjithëve që nuk e njini. Më shoqëron në video të ndryshme, edhe në challenge, por më shoqëron sidomos në pjesët që bëhet fjalë për ushqim. Po. Jo. Ne kemi vetëm ushqim, kemi bërë të sfidë. Jo, sidomos. Sidomos. Okej, pastaj dukem. Jo, jo, prit pra, prit ta sqaroj, prit ta sqaroj, do të më lini kohë që ta sqaroj. Atëherë, unë kisha këtu në kuptimin që unë kam edhe një motor tjetër, po nuk është kaq aktive te kanali dhe kur bëhet fjalë për ushqim dhe kur bëhet fjalë për të qeshur atë kur bëhet fjalë për challenge, Imelda nuk është shumë aktive, ndërsa ti je shumë aktive dhe për sa i përket pjesës ushqimeve, unë thashë më shoqëron përgjithsisht më shumë tek ajo pjesë sepse neve këto pjesët e videove me challenge për sa i përket ushqimeve i vendosim edhe i mendojmë gjithmonë bashkë. Edhe kjo është pjesë e vërtetë. Për shembull, edhe për këtë video ne sot ne kemi menduar të dyja bashkë. Tani çfarë do bëjmë ne sot? E keni parë edhe nga titulli, por përpara se unë t'i shpjegoj çfarë do bëjmë, duhet ju ftoj që të klikoni në butonin e quick subscribe. Në këtë mënyrë bëheni pjesë e kanalit tim dhe do të njoftoheni gjithmonë për videot që unë hedh. Atëherë, po thosha, neve sot do kemi përsëritur vetëm menu fëmijësh, vetëm ushqim fëmijësh. E dini tashmë të gjithë ata që janë ndjekës të vjetër, edhe për juve që jeni të rinj, unë po e them, hamburgeri është ushqimi im i preferuar ever. Nuk bëj dot kompromis me asnjë gjë që unë të heq dorë nga hamburgerat. Por nuk kam provuar asnjëherë menu fëmijësh. Dhe po rinim një ditë, po shikoni video në YouTube dhe thamë, ok, pse ne me mos ta bëjmë një video duke përositur vetëm Happy Meal, vetëm produkte, pa, vetëm produkte. Vetëm menu fëmijësh. Sa shumë zjata. Ok, tani do fillojmë me të parën. Kemi përsëritur nga disa vende të ndryshme. Po, fast food të ndryshme. Do fillojmë me të parën. Ok. Fast food i parë, po dalim direkt në temë janë kolonat. Unë kisha shumë kohë pa ngrënë te kolonat. Nëse dia që ishte në kohë hap një. Tu kemi pepsin. Po, sa e vogël. Ok, pepsi është kaq i vogël. Ja, kjo. Kjo është Happy Meal, që anash ka... Atëherë, ka patate, një hamburger edhe chicken nuggets, më duket. Ok, do të shikojmë. Ja. Porosia ka kushtuar 6900 lek, vetëm porosia, pa atë. Ma ka dhe një lodër mbrënda. Ka kushtuar vetëm porosia pa... Ja. Po zot nuk po ndalin fjalët. Jam shumë pa transport. Pa transportin. Ha pra. Ha pra Benalda, ç'a patate. Ja, patate të vogla. Tani do t'ju tregojmë se ç'a ka brenda. Produkti i parë janë patatet, që janë mini patate për fëmijë. Është kjo hamburger i vogël. Okej. Okay. Është edhe kjo lodër. Është edhe një lodër. Okej, okay, tani do të provojmë cilësinë dhe për të vendosur pastaj në fund nëse unë do të jap fëmijës tim të ardhshëm këtë apo jo. Atëherë, kjo është një për kohë i thjesht. Për kohë nuk u vonuan shumë, ok, salca mjaftueshëm, nuk është shumë i thatë. Ha më për patatën? Në kohë, patatat janë të mira. Janë relativisht të ngrohta, nuk kanë të ftohta. Sepse ne pritëm që të vinë edhe produktet, do të thonë proste të tjera që pastaj të bënim videon komplet. Po, e mirë është edhe kjo. Ok, patate që shumë. Ty s'pëlqen nga patate që ka mish. Që ka mish. Nuk s'pëlqen mishi. Mo pëlqen. Nuk është e thatë. Ti qoftë ja duket ka shijes, ti qoftë shpije. Salca, shikoni pak, është shumë si thon, është shumë juicy, nuk është fare i thatë siç thashëm në fillim, edhe shihen e ka relativisht të mirë. Kjo është një lodër, nuk e di çfarë lodër është kjo. Në makina. Kjo është një makinë breshk, më duhet. Pse disa kuptojnë. Ne kemi selamet vegjël. Ti që t'ia falem nesër. Nesër do t'japim nota nga nga sa. Pepsi, Pepsi. Pepsi apo uj? Është Pepsi, nuk është Pepsi shtuar me uj. Pepsi shtuar me uj, më duket më. Jo, mund të thonë Pepsi. Okej, okay, nëse, çfarë note jep ti në total? Nga sa?
Po, vendose asnjë një notë nga 10. Nga 10. Jap 6. Unë jap 8. 6 se nuk më pëlqen hamburgeri që është me atë mishin, mbi futet këtu. Ma nuk më pëlqen mishin, po prapë, nuk mund ta gjykojmë për faktin që ti nuk pëlqen mishin. E, po do ta gjykojmë nga se do ta gjykosh se është mish, jo, se do ta gjykosh a është një mish i mirë apo jo. A është mish i mirë apo jo, atë gjykon ti se ti e ha mishin ose ha mishin, ja. Qose fëmijët e tu sa, qose fëmijët e tu nuk kanë mishin, merrni me pul. Qose me pul dohet më mirë. Mirë, okay, ndajgo. Mua për vetëm pëlqen. Më thën 8 nga 10. 6. Atë saltën e kishte shumë mirë. Tjetën e kemi nga KFC-ja. Unë nuk e dija që KFC-ja kishte Happy Meal. Oh, dhe më janë. Mirë. Pija nga KFC-ja, për të tregoj një herë çmimin. Çmimi është 790 lek. Kushton pak më shumë se ajo, në qofë se këta kote se e fshiva. E fshiva si sa kushton. Ka të vjen. Okej. Okay. Tu fëmijët nuk ka një Pepsi, po ka një lëngë frutash. Është një plus. Së dhe tim fëmijët Pepsi. Ja. Kids menu. Sa interesant dhe këto paket po, pinë në shumë. Disa këna që në fëmijët kërë shikojnë. O, oh, të qënë ka me këshu, me twister më duket, nuk është me hamburger, për është me... Të që kemi? Ja të tregoj unë. Për dhe, okay. është kjo, burger kemi? Twister. Twister? Tu ka shumë patate. Shumë patate, po. O, oh, jo, nuk patate. Është twister, është panine, është këshu. Prit. Tu brenda ka dhe një ketchup. Shikojeni, është këshu. Bibi. Ua, shumë e bukur kjo. Interesante. Shumë e veçantë. Janë edhe këto. A, okay, këto nuk ishin në menu. Atëherë të ta shpjegoj, jo nuk ishin. Atëherë t'ja shpjegoj, unë këtë porosin e kam bërë te babuni. Mirpo, normalisht tek babuni restorantet vendosin një kuotë të caktuar nga cila duhet të fillojë porosia që të përfundohet, që të shkojë domethënë në përfundim. Dhe duke qenë se kjo menuja më duket se kushtonte pak më pak, ja t'ju tregoj sa kushtonte menuja. Se më që ma kujtove. Atëherë menuja kushton 5000 lek. Menuja për fëmijë kushton 5000 lek, mirë po duke qenë se pas 4 se 1000 lek është transporti. Po, vërtet. 4000 lek. 4000 lek dhe më duket se ato e kishin nuk e di, kishin një kuotë që nuk e lejonte, domethënë thoshte që është më pak se sa minimumi lejuar dhe unë thash, okay, po zgjidh më të rela sticks, më qenë se neve i ham. Edhe zgjodha ato, por ato nuk janë pjesë e menus. Tani do provojmë këtë, që më duket se është ai burgeri im preferuar, që është filet burger, nuk e di shumë mirë se si është, po tash kjo është panine. Shumë interesante panine. Nuk isha pa në i herë. Qa ka brënda? Në tëre. Brënda ka ketchup, shumë pak salat, edhe këto fileton e pulës. Është një soj si filet burger, mere përvojë. Është një soj si filet burger, që është tek menuja normale të rriturve. Por ndryshimi vetëm është këtu ka ketchup, ndërsa menuja tjetër ka një salt të bardhë, nuk jam shumë e sigurt çfarë është. Gjithë si mua filet burger në ka përqyrë gjithmonë dhe është një preferuar e të mjë. Që këmë pak patate dhe këtyre. Patate këtyre në shumë të buta. Nuk më përqenjë shumë. Asë mu. Në kam qefë tjenë pak pak kante. Një pak që pa shije dhe sigur janë të lagura. Në ka shumë, shiko se shumë ka. Po në pëse fëmite vejtë gjë hanë patatet. Po oke, okay. Sa do t'ja për shkëse? Ja përbë pak fruktalin? Më përbë me lënë drejt. Unë kësa dhe t'jap një 6. Ja, unë nga 10 ka do t'jap 8. Qa të ndrysh me imin e të dyja? Do t'jap 8, vëtëm se patatet janë pak të buta. Vendes do t'jap maksimumi. Më ka qëlluar një fruktal shumë i mirë. Dhe më përqenë se nuk ka Pepsi, për shumë po kalamajt, po ka lëngë frutash. Kjo ishte një gjë pozitive, po nuk më pëlqen shumë produkti, nuk më pëlqen patatja. Kombinimi i ketchupit me atë salcën, me atë fileton, me fileton është këtu. Kombinimi i ketchupit me atë fileton, ndërkohë që unë mendoj që ketchupi duhet të jetë një salcë e shtuar vetëm nga ata që i pëlqen ketchupi dhe i pëlqen ëmbëlsia në burger apo në për panine. Dhe nuk më duket normale, domethënë që të vendosin ketchupin një salcë të ëmbël dhe jo një salcë standarde siç vendosin tek filet burgeret e mëdhenj. Prandaj dhe unë po mbyllë çantë. Mbyllë çantë dhe niso. Atëherë, tani kemi ardhur tek një fast food tjetër. Kemi ardhur tek Likos. Ke përfundirë burger të Likos? Unë e kam parë, për burgerat të Likosit nuk kam përvuar asnjëherë. Likosi po është ashtu të parë. Po.
Ju të insenishe, dhe parë. Nese. Burgerat e Likos nuk e kam provuar asnjëherë, ndryshe nga Kolona dhe ndryshe nga KFC-ja, që i kam provuar produktet, por nuk kisha provuar vetëm Happy Meal. Po, këtu nuk e kam provuar asnjëherë. Këtë e gjitha në Babun, ku po kërkoja për... Kur po kërkoja për Menu Kids, shtesh kuet atje dhe më dolën. Atëherë, edhe këtu kam porositur 2 mustarda që janë plus për të arritur atë vlerën minimale. Këtu nuk ka Pepsi, nuk ka asnjë lëng. Këtu janë patatet që duket që janë patate pak të ndryshme, sikur janë të prera vetë, nuk janë gato të ngrirat. Ua, sa e bukur. Dhe kjo është burgeri minimalist për një bebe, për një deposalindur, për një fëmijë. Tash do ta provojmë. Ky duket pak si i fort, do shta për faktin që ju ka ardhi, jo, që nga ka shkuar, pak i ftohtë. Për faktin që ju ka ardhi pari, unë jam e surprizuar nga koha në të cilën kanë ardhur produktet, ka që një kohë rekord. Ju betohem që nuk, edhe më e kisha harruar këtë momentin kur porosit filloni dhe vinin shpejt. Tu të regoj pak e dhe totalin. Po, no, shumë. Do të dhëndi lejmë fjën në prit. Jo, nuk pëspare, jo. Okej, kjo ka kushtuar 5.100 lekë. Dhe jo, për një sekundë, kjo ka kushtuar 4.500 lek, sepse 600 lek është mustarda, se mund është porositja 2 që të bëjë kuota. Okej, do fillon të apërvojmë, e vërroba të atënë, për që jo? Ska krip fare, më të kam qëtë kem pak krip. Edhe janë të buta, janë të prera vetë, po që janë... Kjo është e mirë, janë të prera vetë. To ka një rigonë, po nuk kanë krip, dhe janë pak të fata. Po. Hajtë në. Hajtë në. Kërë në majtë zë bëllafe. Varë, Një fëmijë të ka njëllë. A të rëgove që ka brënda? Êshtë pak e djekur. Pa, është pak e djekur. Nuk ka në një kushedi. Ka thjesht një qofte. Ka... Që e thonë ka djath, atë djathin... Qedar. Qedar. Ka një salë që më duket shumë të varfër, ka edhe qep apo speca, një gjë e kësa natyre është e djegur, një fëmijë nuk mund t'i japësh një produkt të djegur. Dhe realisht është e thatë. Është shumë e thatë. Dhe pse nuk ka kola, më falë. Ishte menu. Ku është Coca-Cola? Sa do pitë fëmija im që sëmë, për në që sa e pinë në gëtë buka, sa do pitë, sa do pitë? Qa? Nice! Nuk japë në fare, kjo do marrë një 4. Pa dhe për mu 4. 4 nga 10. Ka dhe këto salca. Këto, po pra, okej. Jo, këto salca në pas ka vetë. Atërë, një sekund. Kjo është salca që e ka vetë menuja, do me thonë është të përfshirë në të shmim. Nështë ta këto, bën 300 lekë. Në blenë për shtesë. Okej, tani kemi arritur të këmenuja e fundit. Këto ishin menut, më falë, njëse është duka për pak. Këto ishin menut që neve gjetëm për kalamaj. Nuk e di, nuk është të kemi shumë fast food faktikisht në Tiranë, që të kemi mundësi zgjidhje. Jo, nuk e di, jo, Burger King-u për shëmbull të këbabuni nuk kishte menu, unë e mora në telefon vetë, do të të regoj tani se si është, e mora në telefon vetë, do më thënë i qëta numër në Instagram, sepse në të vërtet nuk kishte në babun. Pasta nuk e di, apo ishte dhe pop-arti, unë të shatë përvoj edhe ato të pop-artit, por nuk po hapë një telefon, ndoshta jam pushim ose kanë super flux, edhe ato dhe ata përvoja. Nuk është se kemi ndo një lërmi shmëri fast food, është që për shumëll, kemi fast food gjitho 3 metra neve, po nuk është se kanë për shumëll menu fëmijë është. Jo suflaqeri. Jo suflaqeri, po, sakt. Kalem tani dhe të fundit, të këmenuja e Burger King-ut. Që ka shumë madhe. Po. Mera e qantën? Ua, sa të bukra këto! Këra, një bëshka këta. Ua, shumë të bukra. Këtu, kushton Chicken Burger Kids Meal, kushton 6.000 lek, 2.000 lek delivery, dhe kushton 8.000 lek, 6.000 lek këta. Që të kam jetë, kanë hapet këtu, po që e kanë të njitu që mos... Kemi një kola. Wow, bravo. Po, pëse se kam fut kola zero me vivi për ty? Aha, pra. Kemi një kola, nuk përhap kolën të afus në frigorifer, se kam atë pepsin tjetër. Se nëse kola, kola është, gjithë të si. Kemi një ketchup. Vivi urdha. Thank you. Ua, sa e butë. Êshtë e butë, është me ngrota, sepse kjo ka ardhe fundit. Kemi një lodër. Kemi një lodër, nuk e një që lodër. Êshtë e mërvesh, ja pizu dhe të hapë është. Shiko, për Burger King-u nuk është se kam dhe një opinion të mirë.
që t'jemi sinqert, kush nuk e ka parë pse nuk kam opinion të mirë, duhet të shkoni, ose më sakt mos shkoni, mos u lodhni, ta vendosni tek description boxi. Një video që un kam bërë ku kam provuar të gjithë burgerat në Tiranë, të gjithë, pothuajse të gjithë. Dhe do ta shikoni pse nuk pëlqej Burger Kingu. Është një gocë kjo. Është një gocë që lëviz. Ka di duhet të punoj, domethënë është në bateri besoj po. Por do merret me këtë nesër. Tu kemi dhe patate. Oh, sa të mira patate. Patate. Shiko sa të holla. Po. Mu patate në Burger King nuk më pëlqej fare. E shikam njerë? Mu më pëlqejnë. Jo, mua jo, vërtet më pëlqejnë. Ju tregoj pak çfarë kemi këtu brenda. Kemi një hamburger. Kemi një burger. Salatën, këtë salcën standarde dhe një kotolet. Këtu nuk kemi as filet të pule, po kemi kotolet. Kotolet dyqanit, do të. Mirë. E dini ju tash, unë po fiksova me një gjë që nuk më pëlqen, do ta nxjerrte imja. Edhe po ta ketë mirë ajo, ta themi, po e ka mirë po. Nëse kjo është realisht kotolet. Ta provoj mirë. Është identik. Shija. Që kam provuar unë tek një menu normali që kam marrë tek video që vë da gjente tek description boxi. Është identik, nuk ka asnjë ndryshim. Mirë tani për fëmijë nuk është do fusi lodra këtu mrena, më sa. Nuk do fusi lodra mrena, po nuk mund të fusësh në një burger një kotolet dyqani, bibi, s'është normale. Po çfarë ndryshimi do ketë nga të rriturve të fëmijëve? Nuk e s'pa kuptoj çfarë do. Çfarë ndryshimi do të gjesh, domethënë, nga fëmijët? Nuk dua të gjej një cilësi dhe një cilëtet më të mirë. Këtë do të gjej. Po s'ke për ta gjetur edhe të tjerat një sekan, po hajde. Te kush? Te kush? Unë po hajë tani dhe përgjim. Më tha, të të bërap një pytje. Nëse, mua burgeri më përqenë shumë. Mua Burger Kingu nuk kam që njerë fanë se madhe Burger Kingut. Me pak qësë. Fakti që ka burger, okej, për mua është okej, sepse mua më përqenë burgeri, po nuk të thotë që më përqenë që fardoloj hamburgeri. Dua një hamburger me kualitet, dhe me shumë produkte brenda. Kjo është një hamburger i lirë dhe është një menu e varfër për 6000 lek. Më falë, të duket normale 6000 lek? Nuk më duket normale, po me parasysh që ka dhe lodrën për fëmi. Po për fëmi tani nuk po thejmë për adoleshen, të adoleshen e të ta për plasë shtyrës. Okej, okej, mirë, mu nuk më pëlqen për vete. Nuk do thot që duhet kemi pa tjetër mendimin në sojnë, që të pëlqen diçka, më pëlqen diçka tjetër, por Burger Kingu vazhdojmë dhe më lë të njëti mendim, nuk kam asë dhe një ndryshim për Burger Kingu. Sa pik e jep? 5 pik. Unë jep 7. Po jep 5 pik që ta, më thonë, është një nivel më lartë se Salikosi, por jo dhe shumë lartë. Nëse mua më pëlqeu kjo. Mua kush ishte ajo e dyta që provum ne? E dyta? Në vishën të kupit e si funksion këtë lodra. E dyta ishte KFC-ja. No, po, KFC-ja më pëlqeu më shumë nga të gjitha. Po. Besa edhe nuk edhe nga pikët se nuk kam bajë më në mirë tani. Edhe nuk kam bajë më në sa pikët kemi zënë. Me gjitha të nga gjitha të fast foodet tu, KFC-ja është i preferuar im. Përgjithsisht kur duaj që të ha në një budallik përsis burger të KFC-ja, sigurisht në Tiranë ka burgera me një cilësi ekstremisht më të lartë, me produkte shumë herë më të mira se sa KFC-ja, por për Tiranë qikë për shkurt edhe për faktin që e bëjnë atë filetën e pulës shumë krokante dhe dela jo jashtë asaj bukës, mua më pëlqen. Po ja, funksionoi. Wow! E justifikoj të shmimin 6000 lekë. Kjo jam, më po fiksova ta që deri në fund. Nejse, unë urej shumë që të ketë pëlqyer kjo video. Mua më pëlqejnë videot për shembull të futem në YouTube dhe të shikoj njerëz për shembull që hapin review mbi ushqime të ndryshme apo provojnë ushqime të ndryshme. Dhe mendova se mos ndoshta edhe publikut tim të dashur të gjerë, atyre që më ndjekin, mendova se do t'i pëlqente, më shkruani nëse ju ka pëlqyer. Sugjeroni ndonjë gjë po, tjetër. Nëse doni që të bëjmë ndonjë ushqim po, ose pa ushqime, çfarë lloj sfide na sugjeroni se do ta bëjmë? Na sugjeroni se do ta bëjmë ose ndoshta nëse doni një part 2, mjafton që të më shkruani fast food dhe ta porositim edhe do t'ju them.
ndoshta jo Happy Meal, po çfarë doni juve? Fast food. Po, çfarë doni juve dhe mendoj se jam kompetente mjaftueshëm për të dhënë mendime mbi një review. Po, për të dhënë një review. Okej, okay, kaq ishte videoja përpara se ta hiqni te X-i kanalin e YouTube-it. Unë ju ftoj të klikoni sërish në butonin e kujt subscribe që të bëheni pjesë e këtij kanali e do t'ju takojmë tek video e radhës. Kafshim.